Futbolli në Malësi mbetet i preferuar. Shumë voglush ushtrohan tek klubi futbolistik e Malësia nga trajneri David Samaj. Ne vizituam ata për të parë përshtypjet e tyre pasi që Davidi ishte njëri ndër trajnerët të kampit të Barcelonës se që mbajt në muajin majin e budë. Përveç ti, ai me vete kishte edhe 4 fëmijë të cilet kishin mundësi të trajnohen nga trajnerët më të mirë. Se çfarë përshtypje u la kjo përvoj e re ata shprehen? Po, para disa ditës, më thonë para 4 ditës, u thymë nga kampi malashtuar, nga një ender i cilja me të vërtit u bën realitet. Të flasë për kampin e Barcelones, është e kotë, deri sa njeri nuk e përjetën vetë. Ishte me të vërtit një gjenë që është ender nuk e paramenuja se që nga organizimi, respekti, puna, që e pritë me një tje pa me njëte. Të spikojmë pak sa më gjërësisht, ndoshta për ata të cilët nuk ishin vetë informuar se çfarë ju priste ju. Në fakt, për herë të parë apo jo në Malfizi organizohej një organizim i tillë. Na shpjegoni sa ditë u mbajt, si u zgjedhën këta fëmijë të cilët shkuan dhe rrjellën se si shkoi programi dhe me gjërësisht. Po, për herë të parë u organizuan në Malfizi në Budva, kampi gjatë 6 ditë. Nga klubi Malësia, dhe më hanë ishin prezent 4 voglush, të vitit 2005, 2004 dhe 2 të vitit 2002. Ishte knasimet vërtet. Ishte një punë, një disciplinë e regullume. Ushtru me 2 herë në ditë nga 3 orë. Me të vërtet, mija për herë të parë, hasën në një punë, një disciplinë dhe një regullë. Ishte pak e vështirë, por me gjithë se fëmija u knasen dhe mendoj që i kanë lënë një përshtypje, është një gjenë shumë e madhe për ta. Sa i për këtë kampit, jem shumë i knasen. Unë si trener, arritat e zhjilem dhe më hanë me 3 trenerit me potencial dhe shpresoj edhe pres ftesën për kampet tjera se do të kalizohen në rajon. Për mua është një ender e pare. Sa i përket e Romario Çamaj, mund të them lidhisht ishte një prej kandidatëve që u zoft me 3 lojtarë më të mirë të kampit. Në ditën e mbrëmë, ata trenerët nga Spanja vendosen që 2 lojtarë të shkojnë në Spanjë, një prej tyre Romario Çamaj ishte domthon piku i tretë i cili për të fatë kësaj sa herë nuk arriti, por me të vërtetë në mesin e isin e 6 lojtarë të zgjidhë me 3 lojtarë më të mirë është nuk shumë më jo për Romarin, por për këtë mëlçin. Çfarë i pret këta voglushën në të ardhmen? Kanë fituar përpos përvojës ushtrime të mira të cilat kanë marrë aty? Ka diçka që siguron tjetër? Po, me të vërtetë se fare do të kanë një punë, një disiplinë, një rregull, të cilët deri tash nuk e kemi pas rast të takohim me atë punë. Unë jam krenar, jo unë, por me këta pajtohin edhe trenerat që kanë marrë nga pjesë nga Kroacia, Slovenia, Austria, të cilët kemë hasë një punë që nuk e kemë prietua deri me tani, edhe sigurisht për të mija është një përvoje male, dhe këta i kanë hapë dyrët që përserit e marrin pjesë në përkampët të ndryshme. Ndërsa, dhe në tregoni shpar tjetër i duke punuar momentalisht, shpar janë planet të uja? Po, vazhdojnë do më hanë kampionati i Malit e Zi, ku presim të emë në play-off, do më hanë kemë edhe 4 gjiro, dhe shpresoj që do të kvalifikojnë për në play-off, zemë vendin e dytë, me generatën 2005, gjithashtu kemë pituar ftesën për në Gjermani, por ende nuk kemi vendosur duke di se kushtet ekonomike janë shumë të shtira, presim nga donatorë që çdo herë ishin pranë nesh, që do të na përkrahin edhe këtë herë, megjithëse e di se janë shumë e vështirë, por shpresoj se edhe këtë herë do të arrisim dhe në korrik do të vazhdojmë për në Gjermani. Ti isha në kampin e Barcelonës në Budë, më trego se sa të ka pëlqyer. U më ka pëlqyer shumë dhe ishte tenasi e madhe për mua të marr pjesë në kampin e Barcelonës, se aty kemi mësuar teknikën e Barcelonës, dhe kam njoftuar trenera nga Spania. Ka pëlqyer ti më shumë ti atje? Mu më ka pëlqyer teknika e Barcelonës, ishte shumë e bukur. Ndërsa ty të ka pëlqyer, je i kënaqur? Po. Çfarë të ka pëlqyer më shumë ti? Më shumë ti më ka pëlqyer teknika e Barcelonës. Ishte e vështirë të ushtrosh pasi që keni bën shumë ushtrime? Po. Më tregoj ti si e daj kënaqur? I daj kënaqur, ka pëlqyer? Po, po. Organizimin, çfarë më shumë ti? Teknika dhe pasimi Barcelonës. Dhe i lodhur me gjitha trening, apo i knaqër? I lodhur në lojt knaqër, të dhe. Kësa në miqë atje, ka pas shumë dhe fëmijë të tjerë të cilë kanë lojtu? Po, po, ka pasur. Dërsa ti, dhe të më tregosh se si i da i knaqër në ushtrimet të cilat ke din bërë, i të gjellë dhe një prej lojtarëve më të mirë, i knaqër? Po, me gjithë se nuk shkome në Spanjë, nga Malësia, lojtarët nga Malësia, me gjithashtu me Ignacion, sepse kam parë tehniken e Barcelonës. Qëfar të ka pëlqyer më së shumë ti? Tehnike e Barcelonës. Dhe ti do të vazhdosh të luash në të armën, gjithsesi të urojmë suksese dhe të shkosh një ditë në Spanjë. Faleminderit.